partit politike kanë të dhëna tuaja dhe po i përdorin për zgjedhjet e 25 prillit. A e njihni ju patronazhistin tuaj? Nuk ka ardhur asnjë gjë më. Absolutisht. Jo, shkoj lajm, as televizor s'kam, as e kështu. Po më pyetësh ti a jep? Sa mundsi që të janë mbjell të dhënë, nuk do votosh. Po puna më dha fort. Puna më dha, vota është që është shenjë. Ha, po shete. Po. Unë do votoj për Partinë Socialiste, pa pak rëndësi ka se ja apo patronazhisti apo jo. Po votoj për Partinë Socialiste. Po ai mund ta kenë thënë se ti voton për patron. Pa po hallalli qof natyrë, pa bën atë punë. Po pra. Ha. Ta heq votën ai. Pra ta heqën. Që bëjë të shenë, luftë të bëjë? Do të këmë i partia? A ja, më së këmë partia ima se herë në botë. O të reqere ku Shqipëris me partin time, e ti gjithë? A do të në lëshë hatë se ne i kanë prurë këta. Kërkoj, ne i kanë prurë këta në majfunës. Të ndaj, në limitë që pashi atë përëndi, nëse e kini, nëse e kini në drejtë të vijë. Kësi, si. Patronazhi, në preferencat e të zgjedhjeve, nuk do të votosh ti? Nuk e njoh. A një prej lajme? Jo. Nuk e njoh. Po si ka ndjera i të votosh të vetë në duo, të dhonët? Po di unë më ditë që po më bonus. Po mund të tash. Po me njemi ke përto të më ditë që darve, ju më të dhonët? Po personale dhe i ka dhe preferenca e votën, nuk do votoj. Mos më ka thë një i gjatë. Jo. Po si ta mund të bëjmë që ka të preferenca? A ka qenë një stak pak të? Se kam i dhe parë, se më qëfar eksiston si pyti. Jo, nuk e një ofnit. Po si ta mund të që ka të preferenca? Po e ikë më i ma tani. Po, më falë. Këtu në të vëndë qasë për ndodhë, që i bëngë që për shtypi? Po më bëngë për shtypi, se dhjetë në vërë akoma. Qa moshe keni të dy, këtë për kërë zhëtë? Më falë një, po një mirë t'ikin nga Shqipëria, dhe gjoni mua. T'ikin, po ku t'ikin? A di ku shë jam unë që po e thëmë? Ilir Suli, mjeshtri madhe i punës nga presidenti, ishë në nga kampioni botës në shtangë. Mas i lasë sportin, më janë pa punë. Nuk i duon njerëzit që punojnë këta. Këtë duon vetëm, së po e thëmë unë mirë. Ma të duon, që duon? Ikni nga këj vëndë, kjo ka ngellur vetë. A një shpa ka në që? Nuk e një. Po jetë akord në preferencën të kanë tjera i apo jo? Po, po, ta shi, ata thonë që bëjnë shpjullë me i, e ku e di unë, shmeshe di unë, po, po. A i patronazhisti jotë mund jetë edhe në një shoka, ku di unë? Po, edhe mund jetë, po. Po. Në shqipta shpjullë e në po dhjetë, në njën i djetë, në që që më po. Mund jetë në një shoku jotë, për shoku jotë, ku në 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 shoku jotë. A ka zhjo të vëzat? Ka patron, a i që bënë not? Jo, jo, ka ndalë preferencat për këtë do votojnë shqiptarët. Edhe është i person që është patron azhjit. Po i ko që na duhet ato punë, ku një afun ata që mere me ato punë. Këtë tja i për këtë do votojnë shti? Këtë do të jeje? Po. Po të tja i që mune kam jam vota i me shëftet. Këtë të kanë zirë në internet për këtë do votojnë shti? Dhe jo, dhe jo. Të thash një më abet, mas më Shuk në internet që delej më jodë, datinja jodë dhe dorare... Bledalja puna madhe. Po si puna madhe? Po që kam dënë unë? Êshtë vjetë të dorash? Vjetim, jo, mu sa do marë. A tjeri ftofe jo dhe... Pa i shkoj dhe gjendja civile, atje i merë të gjitha gjerat. Qa nevoj? Karta dignitetit janë se i kanë të gjithi kanë. E qa të bërë, qa të do marë? Këto janë politikë për së më gjendë dhirët, po i këtë shkite. Mu sa do... Do këtë labë asë i ofendim, bre, da sa shikë. Numëri jote, numëri im është gjithandaj, asë është nevoja. Po, pra, po, ai të ka thënë. Numëri, më falo, mos ka ska për mesë, do me do me numri telefonit e kanë të gjithë, e kanë në Tej apo Vodafone ku ti ka. Ka të gjej shumë kolla sta nevoja. Po preferenca të deri ty. Le dalim, mos ka, ça do bëjmë? Kishë la për të apo sa them të gjej gjë, do ta ime mbeta ime fare jo gjë. Mbeta. Po sta them po. Jo, më të mund vjetë votë, më le ta vjetë jo për në plasë informë, se bodhi votë me. Po ta është shenjë, më vjetë. Ha, le ta vjetë jo. Unë do votoj për vete pra të, asë vete fare. Të ditë. Unë njohë vedën time. Vedën vedën time njohë, së njohë njëri. Po që, jeshe ju i shkatruat këtë vëndë. Po që, pa të një, unë se di që kush është ajë.
Qa do morit dhe muaj? Qa ka për... Po, he? Qa vote? Unë nuk votoj fare. Po, pra da i thot që ti voton për ekspertin? Po, mi me letoj, leta kapi prokuroria, ta kapi në to. Leta kapi në to. Prokuroria, merët me atë punë prokuroria, leta kapi.